Fillimisht faleminderit Zotit që të dha jetë të shëndet të presësh këtë ditë. Ishte bukur dhe kënaqësi për ne që në mesin tonë, kolegjat, të kemi dikën si ty. Urim e pensionimi, kolegu ynë. Shpresojmë që të kesh shëndet e çdo të mirë dhe të tash e tutje në jetën tënde. Surprizë nga vetë Resha dhe kolektivi. Urime të gjithë.